flas me një personazh shumë të komentuar në fakt. Me Vlanin. E paska më rrogën ta data një. Pse? Po i shoh shumë entuziast. Të entuziazmuar, ha? Po, po, atë që kemur me 5. Këto janë energjia, publiku ju i dashur, gjithçka që kemi në këtë studio. Po ndërkohë, me Vlan ti edhe shumë i dashur për gjithë vjerrat, mor djalë. Vërtet, çdo vjerë, vërtet. Janë mërzit tani që të fan të reatuar. Mezi prisin të reatonin tani ke mërzit. Mërzit çik çkretat. Po një vjerr ke lumturuar në fakt. Nëse thua ti. si po shkon lidhja jote me Albulenën? Se tani shqyrë zotit kemi rënë ratë të gjithë. Po, po, dhe ti po fle gjumë ratë, ha? Jo, unë jo, po, gjithë ato që ishin më ratë. Mua me blasë, po më zinë të gjumë. Pra ndaj vi këtu në Top Arena deri vonë. E, në fakt, po, edhe di shumë i gotë si qikë se... Hecë më hecë, hecë. Nga me shune të lagjës për ditë, e, ma jep pak nume në Alesis, ma jep se shumë e bukur kjo gosa. Nëse gjithë të se pas Vlan, hajde. Që ke vesh bukur sot e pas ke kombinu me tatuajin, që ke bo falem derit, fare. Falem derit, ti e jullë për herë, po sot që ke dhe ma jo. Falem derit, vazhdojmë, vazhdojmë. Vazhdojmë të Lidhja, tani, ha, mos të ndajsh para kohë e për një. Si po shkon Lidhja jote? Mirë, Vetëm kaq. Po mirë pra, çfarë do të thënë? Mirë. Okej. Do kërcej tani. Na zbulo gjestin romantik që ke bër për të. Gjesi ma romantik. Po, që kam shku në Kosovë me makinë. Gjesi romantik. Po romantik, se isha, okay, isha i lodhur edhe nuk doja të shkoja, duhet pushoja, e bona... Okej, okay. Mirë, po, a të desh shumë që t'jam bushje mëndje në mëre që... Ta shi ti do më zbulu gjona për të vete, tani ti mësosha, po si? Unë, për qëfar ti mësoj? Që ti përdorësh edhe ti një tamër. Jo, mëre, jo, po jam për këtë punë e shkreta këtu. Nuk imbu... Se... E di, skefaj, për këtë punë jemi, këshu në ra. Pa shi ti mushesh me një ndikujt, nuk besoj që... A, mos qesh ta njëse, bu... Okej, okay, qesh ta Me Vlan, që ke mërë burë. Ua, nuk të dinim ka ishtë qumë shu. Po tani... Me emocione. Jo, nuk jam emocione, unë jam i lumë tërë sot, po qesh, kështu që... Je i lumë tërë sot. Po shumë i lumë tërë jam.